Kryeministria Britanike Theresa May konfirmoi se marrëveshja e Brexit do të hidhet për votim javën e ardhshme. Shefja e ekzekutivit paralajmëroi se Mbretëria e Bashkuar do të përballet me një terren të paeksploruar nëse parlamenti hedh poshtë marrëveshjen me Bashkimin Evropian. Yes. We are going to hold the vote. You said it was due to be next week. Ne do të jemi në një territor të paeksploruar nëse kjo marrëveshje nuk do të kalojë. Dalja e Britanisë së Madhe në Mars është në rrezik nëse deputetët nuk e mbështesin marrëveshjen. Mendoj se askush nuk mund të thotë eksaktësisht se çfarë do të ndodhë. Kryeministria Britanike la të kuptohet se nuk përjashtohet mbajtja e një tjetër referendumi nëse dështon plani i saj për miratimin e Brexit në kuvend. Nëse marrëveshja refuzohet me votë, është e hapur mundësia për ata që duan të mbeten në Bashkimin Evropian, duke u shprehur në një tjetër referendum, tha Theresa May.